Përshëndetje të nderuar. Në rubrikën Rritje me qytetarët ne kemi përzgjedhur që ti pyesim qytetarët se a janë të kënaqur me transportin publik. Atëherë të vazhdojmë dhe ti pyesim ata. Hez valla. Rica gjë prit këto. Nuk ka ajo, duhet me pasën zë saat, me sekunda, me minuta, me thonë. Ajo na gje, kina prit në kapano, dy saat, to prit, a gje prit, sa kjo. Ja, prej në mëngjes po presim që një orë, para me e kishte një tjetër autobus, por unë nuk munda të ngjitem dhe më duhet të pres për sëri. Sa me ndoni që është i sigur transporti publik? Unë gjithmonë nuk ulltoj me autobus, por nuk janë as pak të sigurt. Sa jeni të kënaqur nga transporti publik? Nuk jam as pak i kënaqur. Ja, që një orë pres autobusin e numër 63. Sa mendoni që është i sigurt transporti publik? Pa nesi siguron ne. Donjëherë edhe nuk janë të sigurt. Dy orë më herët kam dalë edhe ende nuk mund të arrij me kohë. Sa jeni të kënaqur me transportin publik? Sot mirë është. Po, sot mirë. Paqëra ditë katastrofë. A si ndjeni, a ndjeni të sigurt në transport publik, shembull? Ka pasur raste. A hiç? As pak asgjë, për çfarë të jemi e kënaqur, një kohë të gjatë po pres autobus. Sa mendoni që është i sigurt transporti publik? Po ka, dhe ne? Jo, asgjë nuk është në rregull. Nishtën e vlevodova, gato. Një hulumtim i realizuar dhe në dukje kryeqytetet evropiane po përjetojnë një transformim të shpejtë të transportit publik. Në rang listën për perceptimin e sigurisë të transportit publik në kryeqytetet evropiane, gjithashtu edhe Shkupi është pothuajse në fund të listës. Këtë e dëshmuan edhe qytetarët të cilët ne i anketuam.